Shëndetja, një ish kapiteni i Vllaznis, por edhe një trajner i Vllaznis duke pasur në pankinë për krahati të madhin Paulin Ndoja. Ditë e vështirë sot për ta përcjellë në banesën e fundit. Shumë e vështirë. U bë disa ta herë pra që vim në Shkodër për rastet e tilla, për këto figura shumë të mëdha që i dhanë futbollit të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë, duke filluar pra nga Zhega, Ragami, Bizi dhe janë të gjithë që kanë kontribuar, por ta ishin më të veçantë si edhe i madhi Paulin Ndoja, që është pra që kemi ardhur sot për te. Nuk është vetëm të kjo fillimi pra që ka punu me mua ose me trajnerë tjerë, si trajneri portierë, por edhe të futbolli lujton, Paulini, me që kam bisedu dhe sa kam njekun, kam folë me bashk lujtësit e ti, thojnë që portierë si Paulin Ndoja, porta shqiptare nuk njeh. Pat kuptohet nuk duhet përmendi për repetësit, që pat një karierë shumë të shkurt, për problemet që tesh nuk duhet i përmend, por e plotësoi këtë karierë me kontributin e tij, atë si thatë ju në fillim, duke servit pra, duke qenë trajneri i portierave për i kohë të gjatë që në 86. Pra është i pari trajner në historinë e futbollit shqiptar që është trajneri i portierave në Shqipëri, me Hafizin. Dhe duke marrë pra trofe, ai përveç se ishte një specialist i mirë për portën, ishte edhe një njeri shumë i dashur, ishte një njeri që me gjithë sporti, ai si atë harmoninë në ekip. Si atë harmoninë në ekip, me atë dashamirësinë e tij, me humorin e tij, megjithatë unë duhet ta mbyll, na ka ikë një nga miqtë më të mirë të sportit dhe si njeri të Shkodrës. Faleminderit.